jemi këtu për të bërë një komunikim nga drejtoria e policisë Tiranës. Rreth 30 minuta më parë në zyra tona të celisë qendrore është paraqitur personi Edison Babo. Djali është një ndër personat e cili shfaqet në videomontazhin e shëmtuar i cili është bërë publik sot nëpërmjet televizionit Top Channel. Ai sigurisht kishte shumë gjëra për të sqaruar, por ne si njerëz zyrtar nuk mund pranonim që ky sqarim të bëhet në zyra tona, por jemi do i drejtohemi pak minuta më vonë drejtorisë së përgjithshme të policisë, ku ai do japi dhe shpjegimet e tij. Ai përfaqësohet nga avokati i tij. Ne jemi të gatshëm që kjo ngjarje të sqarohet sa më shpejt jetë mundur. Lëvizja Socialiste për Integrim ka qenë, është dhe do të mbetet gjithmonë kundër blerjes së votës. Dhe me një mesazh për gjithë socialistët që ata nuk mund të bëjnë pjesë nga rilindja, Etioni vazhdon të jetë në terren, Etioni vazhdon në fushat, nesër që është heqja zgjedhore dhe ai do ketë diçka për të thënë, por më tepër dua që Edisoni të flasë vetë. Përshëndetje, unë jam Edison Baba, Shkodran. Jetoj në Tiranë, jam bashku kauzës së Lëvizjes Socialiste për Integrim, nga ana e rinisë. Kam përmend në një video, nuk them që nuk jam unë, sepse ajo jam unë, nuk them se nuk jam unë, jo ajo është një mundim. Personi në fjalë që ka bërë video në është djali gjajës i imi, këta ka në arrit dhe në atë pikë sa ne në fusin edhe për qami mërë në shpis, a është djali gjajës i imi, a është i shantazhum me pëlqim, pa pëlqim, unë këtë nuk mund t'ja asë një dhejt të drejtë se nuk flasë dhëtë, a kopton, ajo video aty, a i është një mashtrus shumë i malë, një mashtrus shumë i malë, të cilën e ka përdor lekët të dhanuna nga Etioni, në momentin që ai ka ardhë, më ka është ma drejtu mu personalisht, dukem kërku 20-30.000 lekë borxh, dhe unë jam drejtu po me të njëtë atë fjallë të i thanë që unë nuk kam për vete, se unë nëllëm pa punë, a u dhe jam bashku kauzës për një ndryshim, për të njërë, e kam afru afër vetës, duke di se djalë gjajet, vla, nuk gjaku im, e kam paraqit, para vetës a i ka pas një telefon ma për para, kohët e fundit kishte dy telefona, në cilin unë e kam pyt, pse këto dy telefona, dhe me ka thanë, është i një miku tim dhe e kam marrë për ta regullu. Dhe kjo e ty, ka ardhë dhe jërë ma për para, nga kupton. Në këtë pjesë unë nuk di se a i ka, videot janë të prejme, videot janë si mas interesit ti, aty në mesaj nështë të përdorem pak, batuta, pak shaka, pak ajo, ty s'ka si gjak konkrete, përveç të dhanjes që i ka dhanë Etioni në një mes personale, unë jam djali gjajës i ti, dhe unë jam i përfshim, malqo, pa marrë këse flasë, dhe unë jam djali gjajës i ti, unë jam mi fjalë, ma afer kam atë se kam Etioni, sepse unë se kam asë një ma afer se vetën, a i ka kërku leket për të hangër buk, a i ka ardhë tuan ku 2-3 ditë rresh mi fjalë për ndimes personale, sepse duke u anku që unë nuk kam asë me qatë vi asë ashtu dhe ne për ta majtë afer, a kuptan, Etionin në bamirësi e si, për jo për blemje votash, nuk kam pse i dalë zot asë Etionit, asë njenit, jo për blemje votash, sepse 80 vota, 90 vota nuk bajnë 100 dolar. Dhe nuk bajnë 100 dolar. Dhe ja ka dhanë duke mos pas të tjera të këthyme dhe vetë personalisht, djali gjajës i imi, ashtë aty duke e falenderu me zemër, për leket, jo për njerëzit. Nuk e di se si ka përvunu puna ti, se ta rrisht vish në shpin ti me të mbaj video, ta janë tre video të nëryshme, në kohë në nëryshme, në momentet të nëryshme, mu më ka arë në shpi, duke mu anku dhe duke më qa hale, sepse nejna të dy krefe marja, edhe si që e kam thanë dhe video nejna të dy një hal, a kuptan se jena të ne ku nuk thret, ma, jam bashku kauzës të LSI-s me dëshirën time, jam bashku kauzës se mund pëlqen si parti, kam gjithë një djallë të mjërë si Etioni, nuk kam pa dhe nuk kam një kur në jetën time, as blerë, as shite votash, kjo është rasti parë që unë shfaqim në një video, sepse nuk kam as e takatin për të ble vota, as nuk kam takatin për të bafushat, as nuk batu, unë jam bashku si gjithë tjere, si dalin hesin, si dalin me posra, si dalin si gjenë një mik, si gjenë janë miqë të braktisun, unë i transportu afru, por jo që unë të përzije me vota, dhe si e tjoni, si kushdo që jashtë për batë fjalë, për asa njofë, unë sa më karan këtë mujë për të njoftë, nuk ka lanë lek për vota dhe është gumardheku ma i malë që kja përdoret. A i njeri aty mërën që i nolet, që i ka ba këtë video,
nuk po them 100% e sigurt, por ai është, mendoj se është edhe i shantazhum. Ka arrit në ekstremin që unë si djali i gjajsit, ti a kupton? Ta rrimi fjalë të vi me video me budalliqe me aty, un kam ti jam drejtu te LSI-a për të ardhur direkt te policia. A kupton? Nuk kam se i mshem, nuk kam bazë gjë, jam shumë i pasur, video të dalin te plota, a kupton? Për sa i përket të blerjes së votës, të dalin video e plot. Un kërkoj ballafaqim atë, un kërkoj sepse mi ka kërku lekët, sepse nuk aty ka ardhur te shtëpia, më ka thënë do rri për drek, sepse ndollem shumë keq me ekonomi, jam që kam bat dreken, unë e kam ka filmin se në një moment të caktum, në kur ne po bashim gati për të hangër drek, a i me tha, nuk me kanë dhanë leje të puna, dhe me duhet të shkaj. Më pas taj, më tha që me dhem dhe dhami dhe hiku direkt. Në mënyrën mi fjalë dhe sa unë me bani dhe unë i kërkova dhe ndjesë, i cili është vetë prezent, unë i kërkova dhe ndjesë dhe i thashi, nuk e kuptoj atë ka metë hatri në një vend që ti po ikë në këtë mënyrë, a kupton? Për ma te, për mesin, për mu sjeru, kjo është e vërtet, a i në ka arë 2-3 herë, a kupton? Unë e thashe kam djalin e gjajstim, nuk e kam të letë flasë, nuk e kam të letë, këte e japë, nuk kam se e mërojes djalin e gjajstim, se se mërojes për parti djalin e gjajstim, asë për asë një, asë për asë kërke, unë jam i drejt për drejt, i shkoj qoftë për ma te, qoftë dhe në fund, sepse nuk ka, kjo pun nuk ka asë fillim, asë fund. Kjo pun nuk ka asë fillim, asë fund. Ne do vazhdojmë të bëjmë thirrje drejtësisë, ta zbardhë këtë ngjarje dhe çdo ngjarje tjetër dhe mos t'i fshihet as i subjekti, mos t'i fshihet as i kërcënimi dhe mos t'i fshihet fare as rilindjes.